Ky bashkë fjala për ju. Zonja drejtuese e seancës, pasi mbaruat këtë rinë e parë të teatrit, themi pak tek faktet. Qytetarët nuk e dinë se çfarë marrveshësh bëni ju me ata që vendosni t'i gradoni mes vetes tuaj apo t'i diktoni edhe në radhë të opozitës. Por qytetarët e dinë dhe kush nuk e di, duhet ta marrë vesh se ju prej 6 muajsh nën mjegullën e ish revolucionit Rahmet Past keni bllokuar 10 iniciativa të Partisë Demokratike. Sillni sot këtu interpelancë me ministrin e mbrojtjes. Ku e ke interpelancën e kërkuar nga Partia Demokratike me Edi Ramën për kampet refugjatëve? Ku e ke interpelancën e kërkuar me Edi Ramën për Arben Ahmetaj? Disni për iniciativa bashkëpunimi për sigurinë kombëtare, ka 4 muaj që mbanin sirtar amendamentin për Kosovën. Ska nevoj Kosova për duartrokitje e për lëpirje. Ka nevoj të vi, diskutohet dhe të votohet amendamenti, për cilin deri këti parlamenti është të votoj mënyrë bipartizane, me votën e çdo antarit kuvendit, për ndim ushtarake Republikës Kosovës, këtë vit dhe çdo vit, me një shumë tërsisht përballueshme nga taksa paguesit shqiptar, dhe të harxuar mënyrën më eficiente për sigurinë kombëtare, jo vetëm të Kosovës, por dhe të Republikës Shqipërisë. Ku e keni amendamentin? Me që keni kthyer në bunker, të ashtu quajtur në konferencë të kryetarëve, ku është amendamenti për Kosovën? Këto nuk janë pyetje retorike, pres përgjigje. Sikundër pres përgjigje, çfarë keni bërë me projekt ligjin për vetingun e politikanëve? Ka qenë 15 nëntor i depozituar, Zoti Basha, i pranuar, nuk të vini të kërkesa për procedurën e seancës së sotme. Nuk kanë mbaruar. Sepse të gjitha ato për cilat ju flisni kanë marrë përgjigjen se ata kanë mbaruar. Po fjala ju dha për procedurën. Nuk kanë mbaruar për procedurën. Zoti Basha, po pra ju lutem, jani të kërkesa. Ku e keni ligjin për vetingun e politikanëve? Pse nuk e sillni në kuvent? Ku e keni projekt vendimi për heqjen e imunitetit të deputetëve? Pse nuk e sillni në kuvent? Kto janë aktet? Po dërdëllitje, nga mëngjesi deri në darkë, babaj e këti, babaj e ati, ku i keni këto akte? E 10 akte tjera depozituara nga Partia Demokratike. Ky interpelanca me kryeministrin, amendamenti për mbështetje financiare 50 milion euro për buxhetin e mbrojtjes Republikës Kosovës, ligji për vetingun e politikanëve i protokolluar me 15 nëntor, projekt vendimi për heqjen e imunitetit të parlamentarëve dhe të paktën 5 projekt ligje të tjera pa përfshirë paketën e reformës zgjedhore. Pres përgjigje se nuk vinë këtë seancë, me që e keni kthyer pazar konferencën e kryetarëve si zhvete pohove, pak më parë. Po, faleminderit, Zoti Bardhi, më duhet ju pyes ju.